Në banesën e krye familjarit Sabri Plaku, fshati Kus, njësi administrative Kashar, si pasu e shirave të mëdha të vazhdueshme që nga tetori vitit 2015, është dëmtuar pjesa yrëse e ndërtesës, duke nxjerr nga themelet dy kolonat yrëse të shtëpisë. Pas verifikimit të situatës dhe objektit në vend, u konstatua dëmtimi dy kolonave të para të banesës. Nga ky dëmtim rezulton të ketë ndodhur edhe tërheqja e çatisë. Si përfundim duhet të merren masa të menjëhershme për riparimin e kolonave, pasi ka rrezik shembjeje të çatisë, e duke rrezikuar edhe banorët e shtëpisë, ku pjesëtar të së cilës janë dhe të mitur. Kështu raporton në vlerësimin e saj të gati para dy viteve specialisti e shërbimeve publike pranë njësisë administrative Kashar, Albana Gjatari. Kjo është historia e Sabri Plakut, autokton në këtë fshat. Histori që vazhdon dy vite dyerve të bashkisë Tiranë, zyrës e emergjencave civile pranë bashkisë, si dhe njësisë administrative Kashar. Historia e një banori të dënuar jo vetëm prej shkaqeve natyrore, por çdo ditë më shumë edhe prej shkaqeve njerëzore. Një familje në përbërjen e së cilës është çifti, djali me nusen dhe fëmijën 18 muajsh. Në shirje të vitit të 2015, unë më shemi një kolon. Nga kja kolon, Levizi ke mori, Levizi në tjerë dhe si që shifni vetë kjo, dhe shkova ke qenë asmetive të Kasharit, ish komuna, shkova më anku, e me gjithë se kisha emergjensën të shpejt, nda dhe tu jem vënu. Merë 2-3 vetë që janë shmimin, më i thanë që ti nuk du bënoj shto, dhe hiken, dhe nuk prita. Aty luftova vetë, ndryshe vetë, me shpenzimet e mija. Të ka mori 1000 lek kredi, se nuk kisha që se bëqa. Nuk që e ditë. Dhe dyri sëtë që më prajap këtë intervjist juve, unë nuk ka morë 5 lek vjetra. Jam vetë i pesti, kush më më bërgjesi për këta njërë si kam unë. Ku di qoj? Pak më thonë, tu nuk jetohet, nuk jetoj. Ku desin dhu, një, ku di qoj jote, fëmijë të vogullë. Pas të lojtë të ardhën, as një me kërnimi e, as 5 lek vjetra. Që të është sëtë 2016 me kredi, është faqizisë. Me gjithë e cejaket e ti në këto dy vite, a i sot sërish nuk ka përgjigje. Që nga tetori vitit 2015 ko, kur është bërë vlerësimi nga personat përgjegjës, si dhe dorëzimi kërkesës së parë nga qytetari, Sabriu nuk ka marrë asnjë përgjigje deri në nëntor të vitit 2016. Periudhë kjo, kur vetë zoti Plaku është detyruar të bëjë një tjetër kërkesë pranë njësisë administrative Kashar për shqyrtimin e rastit të tij. Pas kësaj këngulje, vjen edhe ngritja e grupit të dytë të punës nga administratori, zoti Erin Cartri. Ky grup pune, i cili sipas zotit Plaku nuk ka qenë asnjë ditë në banesën e tij, evidenton të njëjtat probleme, duke e ritheksuar dëmet e vitit 2015. Ndryshimi i vetëm janë dy firma të tjera të antarëve të grupit të punës. Në dhjetor të vitit 2016, administratori Cartri reagon duke i bërë një kërkesë drejtorisë së emergjencave civile pranë Bashkisë Tiranë dhe duke i përcjellë kështu të gjithë dosjen për shqyrtim të rastit të zotit Sabri Plaku. Sabri Plaku pret kështu edhe 4 muaj të tjerë me shpresën se një përgjigje do të vi. Në munges të saj, ai kësaj herë shkon vetë në dyert e Bashkisë Tiranë, kësaj radhe për të informuar se ç'po ndodh me rastin e tij. Jam paraqit në Bashkinë e Tiranës. Erdha këtu për të kërkuar një dokument, një dosje që më ka nis nga shtëpia që në shem. U paraqit në këtë zyrën e informacionit. Zyra e informacionit më tha që prit një gjysore ta verifikojmë. E prita një gjysore, 30 minuta, më jepet përgjigje, nuk ka ardhur. Shtëpia mund po më rrezikohet, kam 5 njerëz si po më shemet. Njësia më ka thonë shka kërkojë në bashki. Atëherë unë, si qytetar, nuk kam drejt vi këtu. Ka drejt vi zyrë shërbimve. Ndërkohë i provon sërish. Disa ditë më vonë duke shkuar pranë zyrave të Bashkisë Tiranë. Këtë herë bashkia thot që i ka kthyer përgjigje njësisë administrative që në shkurt të vitit 2017 dhe atje duhet të shkojë ta kërkojë të drejtën e tij.
ankth, paqartësi, i pashpresë. Ai kthehet edhe një herë aty ku trokiti që në fillim për hallin e tij, në zyrat e njësisë administrative të zonës, ku edhe banon Kashar. Specialistja përgjegjëse i jep kopjen e përgjigjes. Një përgjigje standarde për çdo rast të njëjt ku sipas administratorit janë mbi 100 të tilla në ditë. Përgjigja e ardhur nga bashkia qendrore thotë që ka mungesë dokumentacioni, por pa e saktësuar çfarë dokumentesh mungojnë në këtë dosje. Një përgjigje të cilën nuk e përkthejnë dot as vetë punonjësit e njësisë administrative. Shkollën e bashkisë Tiranës rreth orës 9, aty kthehem. Dozoj dosjet që isha morë atje. Ma vonë në dha përgjigje se kemi qurë, kemi kthehen njësisë pashatë, të Kasharit. Po këtu e erdha prapë, nuk e morën dosjet. Nuk e gjenë. Nga i qenë rastet, thotë zyre shërbimit, asë një nuk o këtë. Si të mos rastin, shpia për shemët, shpesoj këtë zotit është. Ska më ku shkojmë. Në datën 9, 10, 11, 2015, këtu mund kemë marë mbi 50 herë. Në bashkinë e madhe mund kemë shkut jetë 30 herë. Po njëti interat, po njëti përgjigje. Unë ska më ku shkojmë. I kam 5 njërës, i kam midis rrugës, pam shemët dhe shpia. Kështu pra, administrata lokale duket se ka përkufizuar qartë dështimin e asaj pjese të reformës që supozohej që në nisje të ishte në shërbim të qytetarëve. Strategjitë ekzistuese institucionale apo edhe ato të rejat, mënyra e të vepruarit apo edhe e papërgjeshmërive individuale, janë direkt shkaku i mos funksionimit të kësaj reforme territoriale në raport me shërbimet ndaj banorëve të zonës. Sigurisht, kjo reformë nuk u mendua për asnjë çast se do të zgjidhte si me magji çdo ngërç të krijuar ndër vite mes qytetarit dhe institucioneve tona. Por ajo do të kishte së paku prioritete, strategji komunikuese të qarta, politika lehtësuese dhe sistem më pak burokratik. Çështja nuk është vetëm se si rasti i këtij kryefamiliari është kornizuar dhe përcjell në zyrat përkatëse, por se si institucioni që ka detyrim ligjor të jap zgjidhje, jo vetëm nuk e ofron atë, por edhe vendos qytetarin në tavolinën e ping-pongut. Ky nuk është vetëm një shqetësim ditor javor, vjetor, i njërit prej fatkeqjve të zonës. Këto duket të jenë pasojat që rrjedhin nga mënyra se si u bë dhe po funksionon reforma administrative territoriale në vend. Ne jemi në ndjekje të këtij rasti prej gati 6 muajsh, edhe në përpjekje të vazhdueshme për të marrë një përgjigje edhe nga personat përgjegjës pranë institucioneve përkatëse, por përgjigje nuk ka. Askush nuk pranon të flas e të prononcohet se ç'ndodh më tej me njerëzit në të tilla situata. Prandaj, pyetja që më vjen natyrshëm është: a është rasti i Zotit Plaku fytyra e vërtet publike e kësaj reforme territoriale?